Përshëndetje miq, edhe një herë tjetër nga televizioni INTV-s. Ja ku rikthyem edhe një herë në episodin e ardhshëm të emisionit Box Shëndeti. Ndonë se Stina Dimrit ka ardhur, përsëri rrezet e diellit në vendin ton janë reduktuar. Pra nuk janë më si më përpara në stinën e vjeshtës, në stinën e verës. Pra duke qenë se janë reduktuar rrezet e diellit, atëherë dhe infeksionet autoimune ose inflamacionet autoimune janë shtuar. Dhe sot ne do të përflasim, pra e kemi titulluar disa herë, sepse ne i quajmë edhe fenerin ndriçues. Fenerin ndriçues i qelizës. Për këtë arsye këmbgulim kaq shumë, sepse është një specifik shumë e rëndësishme. Sot ne do të flasim 7 rrugët kryesore të cilat ndihmojnë në përsithjen e hormonit D. Edhe një herë tjetër, do të flasim apo do të bashkëbisedojmë 7 mënyrat më efektive se si vitamina D ose se si hormoni D mund përthithet më mirë ose në mënyrë esenciale. Siç unë e përmenda, dhe pak më parë, rrezet e diellit janë reduktuar mjaft shumë. Edhe ne deri diku bëjmë një jetë, pra shumica prej nesh mund të bëjë një jetë ku mund të punojnë në ambiente të mbyllura, ku tani nga rrezet e diellit absorbojnë ose ekspozojnë. Dhe pak më pak, dhe duke qenë nga ky fakt apo nga ky arsye, kjo sjell deficienca të hormonit D. Deri më sot, ne njihnim ose e dinim vitaminën D si një vitaminë e cila ndihmonte kockën, ndihmonte pjesën, mund të thimi ose parandalonte osteoporozën, parandalonte dëmtimet kockore, dhe kaq, kishim një informacion specifik pra deri diku të koncentruar. Ndërsa me hulumtimet, me studimet e ndryshme shkencore, ose mbi hulumtimet e ndryshme mjekësore, apo bioteknologjike, tashmë është krejt e kundërta. Hormoni D është, deri diku, një prehormon shumë i rëndësishëm, sepse llogaritet si një hormon. Hormonet, çfarë janë? Hormon në fakt quhet, vjen nga fjala greke dhe do të thotë eksitus, pra eksitus i tipit ose frenon disa reakcione specifike enzimatike ose nxit disa reakcione specifike enzimatike brenda në qelizë. Ne sot do të përmendim si përfitohet ose 7 mënyrat më kryesore se si ne mund të rrisim përthithjen e vitaminës D. E para, duhet të bëjmë fillimisht një ecje deri në 1 orë në ditë. Kjo është mënyra e parë se si ne të rrisim mënyrën e përthithjes së hormonit D, pasi vitaminën D nuk mund ta marrim dot nga produktet bimore. Në asnjë mënyrë. Pra, vitamina D nuk mund të merret dot nga produktet bimore. E dyta është reduktimi i kafeinës. Kafja, ose reduktimi i produkteve të ndryshme që përmbajnë kafein, këtu përfusim pra produktet e ndryshme të kafeinës, lëngjet me gaz ose lëngjet me ëmbëlsus artificial. E treta, reduktimi i konsumimit të glutenit. Gluteni është një ndër armikët më kryesor që formon një astar në mukozën e zorës sollë dhe mbas parandalon përthithjen e hormonit D, sepse vitamina D është e ndarë në dy pjesë, si kolekalciferol, si dhe ergokolekalciferol. Kolekalciferoli është vitamina D3, që sintetizohet prej kolesterolit që ndodhet në pjesën e epidermës, kryesisht në shtratin granulozum apo në shtratin bazalis. Do të futemi përsëri këtu. Ndërkohë që rruga e katërt e cila ndihmon përthithjen e hormonit D është një gjumë specifik edhe një gjumë i rëndësishëm. Ndërkohë që dita është me vogël, kozgjatja e veprimtarisë tonë ditore është me vogël, ne tashmë mundohemi që të flem gjumë deri diku dhe më vonë. Por a e dini se studimet të ndryshme kanë vërtetuar se qëndrimi në orët e vona, kryesisht të natës, ul pjesën e produktivitetit të depozitimit të hormonit D? Hormoni D në fakt, a e dini se rregullon edhe ciklin gjumë zgjuar? Pra ne sot, deri më sot e dinim se ishte efektiv në pjesën e kockave, ishte efektiv në mirëmbajtjen e kockave, ishte efektiv në mirëmbajtjen e indit kockor, në mirëmbajtjen e indit lidhor, por sot, ne vitaminën D mund ta konsiderojmë si një eliksir i qelizës, apo si një fener ndriçues i qelizës. Pra, përmendim mënyrën e 5, që është shumë e rëndësishme, eliminimi i sheqerit nga jeta jonë, eliminimi i sheqerit të rafinuar, eliminimi i sheqerit i cili ndodhet te produktet e mbyllura, sheqeri bardh, sheqeri i cili ndodhet te produktet e ndryshme të mbyllura, te haribot, te produktet, sepse dhe patatinat ose molto të cilat ne i konsumojmë ose ne i përdorim, kryesisht për fëmijët ton, vërtet parandalojnë përthithjen ose përpunimin e vitaminës D, sepse vitamina D
është deri diku e tham një hormon, nuk ka emër specifik për vitaminën D. Kjo sintetizohet nga kolesteroli. Kolesteroli ndodhet në stratum granulozum edhe në stratum bazalis të pjesës të shtresave të epidermës. Pra, është epiderma, është derma dhe hipoderma. Këto janë shtresat e lëkurës. Cila është një ndër arsyet ose një ndër rrugët e tjera apo mënyrat e tjera? Reduktimi masiv i drithrave, pra i majave, i produkteve të ndryshme, deri dikuj drithrave sintetik që sot përdoren me shumicë nga industritë e ndryshme, që sot ne japim edhe fëmijëve tan, pra produkte cilat i dërgojmë në shkollë si cornflakes ose drithrat ndryshëm, ku i përzijmë me qumësht apo i përzijmë me lëndë të tjera. Dhe këto parandalojnë sintezën ose prodhimin e hormonit D. Një ndër mënyrat e tjera që bën edhe aktivizimin më të lartë të përthithjes është përdorimi i saj me vitaminën K2. Atëherë le të vim pak te benefitet ose te përfitimet e mëdha të vitaminës ose të hormonit D. Pra përmendëm 7 mënyrat, ku këtu futim edhe përdorimin e fibrave. Pra eliminimi i glutenit, eliminimi i kafeinës, përdorimi i fibrave, gjumi i shëndetshëm, ushqimi i shëndetshëm, përpunimi i duar, i përpunimi i duhur ose përtypja e duhur e ushqimit në gojë, sepse këtu nxit faktor ose proteina shumë të rëndësishme, enzima shumë të rëndësishme, pitialinën, pepsinogjenin, enterokinazat, endopeptidazat, egzopeptidazat, pra rrit aftësin fuqizuse të enzimave. Tani ne do të përmendim si prodhohet hormoni D. A e dini se persona të cilët kanë ulje të plazmës ose kanë ulje të vitaminës D që në plazmën e gjakut, ajo analizohet si 1,25 dihidroksivitamina, por po a thash edhe disa momente më parë, ajo nuk, pra trupi jon nuk bëntëm, nuk ka një emër si vitamin D miq nderuar. Vet emri është kolesterol, që në stratum granulozum, në stratum bazalis, apo në stratin epidermës së lëkurës, kjo përpunohet dhe arrin në faza të cilat quhen vitamina D3 ose kolekalciferol, ose si prekolekalciferol. Pra, emri kolekalciferol është emri i hormonit apo i prehormonit D3. Dhe vetë vitamina D3 apo hormoni duhet ta quajmë D3, sepse dhe nxit apo frenon funksione, më së shumti rregullon apo stabilizon pjesën e inflamacioneve deri diku autoimune, parandalon histaminën, aminën biogjenike e cila nxit inflamacionin në trupin e njeriu. Deri diku është shumë efektive dhe për të rregulluar funksionet lëvizëse të qelizave tona të bardha. Është shumë efektive dhe në pacientët të cilët kanë sëmundje të ndryshme kanceromatoze, është shumë efektive dhe në pacientët të cilët kanë patologji të cilat deri diku janë të tipit autoimun, si lupus eritematos, si vezoret polikistike, si fibromiomat, si çrregullimet gastroendokrine, ose si çrregullimet gastroneuroendokrine, që janë çrregullimet hormonale të tyre, është mjaft efektive edhe në gastroporezat ose në dispepsit gastrointestinale apo në çrregullimet e traktit tretës. Tani do të përmendim se si ne mund të rrisim sintezën e hormonit D. Vetë ne duhet të absorbojmë sa më shumë nga rrezet e diellit. Ne hormonin D, pra me anë të rrezeve ultraviolet, aty fillohet përpunimi i hormonit D, por ta dinj. Pra, një ndër mënyrat më efikase se si ne të rrisim përthithjen e hormonit D, këtë gjë mish nuk duhet harroni, është pastrimi i rrugëve të mëlçisë dhe i rrugëve të tëmthit. Sa më pak që ne të ushqemi, pra këtu duke qenë se fusim dhe agjërimin e vazhdueshëm, aq më pastruar, aq më rifreskuar do të jetë mëlçia jonë. Mëlçia është laborator i trupit tonë. Dhe si fillim, dehidroksikolesteroli, që është një ndër enzimat e para, ose që është një ndër molekulat e para proteinike, që me anë të rrezeve ultraviolet, ajo konvertohet në prekolekalciferol. Prekolekalciferoli, i cili përsëri është forma pararendse e vitaminës D3, me anë të rrugëve enterohepatike, ose me anë të 25 hidroksilazave enterohepatike, konvertohet kryesisht në dehidroksikolekalciferol. Pra, dehidroksikolesteroli,
prej kole kalciferoli, me anë të rrugve të entero, ose me anë të rrugve enteroepatike të mëlqis, a i përpunohet akoma dhe mëtej, dhe më pas kryesisht konvertohet në dihidroksikole kalciferol. Pra, deri këtu jemi tek mëlqia. Pra, enzimat ose molekulat bëjnë të mundur përpunimin ose sintezën e vitaminës D3. Dhe me anë të lidhjes së alfa 2 globulinave ose hidroksilazave enteroepatike të mëlqis, pra si fillim pjesa e molekulës, e cila është një prehormon D, duhet të përmunohet edhe në pjesën e veshkës. Dhe me anë të hidroksilazës së parë renale, këtu fillon që të prodhohet dhe pjesa e kalcitriolit, ku në fund ne kemi produktin përfundimtar që është 1,25 dihidroksivitamin. Kjo është hormoni D3. Por, a dini se ne mund të qëndrojmë për shumë kohë në rrezet e diellit, por kemi një disfunksion, kemi një ngarkesë në indin e mëlqis, apo kemi një ngarkesë në rrugët glomerulo-intersticio tubulo-renale, sepse në tubulat proksimal të veshkës, ose në rrugët e veshkës, vitamina D është në procesin përfundimtar të formës aktive. Pra, deri në mëlqi, deri tek hidroksilazat apo 25 hidroksilazat enteroepatike, cilat janë enzima që vazhdojnë që të përpunojnë sintezën e dehidroksikolesterolit, sepse sinteza e vitaminës D nis nga kolesteroli, pra kolesteroli shumë i rëndësishëm. Dhe trupi jon pa kolesterol nuk funksionon dot. Kolesteroli është njësia ndërtimore dhe funksionale e çdo reaksioni enzimatik apo e çdo reaksioni qelizor që nis. Është shumë i rëndësishëm sepse nxit sintezën e fosfolipidëve, të proteoglikanëve, të lipoproteinave të ndryshme, nxit organelet qelizore të peroksizomeve, nxit organelet qelizore cilat janë lizozomet, lizis do të thot shkrirje, zoma do të thot trup, ku aty bëhet edhe regulimi i aktivitetit të prodhimit të hormoneve të ndryshme. Pra, trupi jon e përthith hormonin D, ose prehormonin D, dhe më pas e përpunon. Si fillim e stimulojnë rrezet e diellit dhe për të përpunuar kalon disa faza nga mëlqia deri në veshk, që kjo quhet forma e vitaminës D3, që është 1,25 dihidroksivitamina, dhe cilat janë vlerat optimale të cilat duhet të jenë. Dhe patjetër për të patur një përthithje më të mirë dhe më të shëndetshme të hormonit D, duhet shoqëruar me vitaminën K2. Pra, K2-shi nuk lejon përthithjen e shtuar të kalciumit dhe merr kalciumin dhe vendos në destinacionin e duhur, që është pjesa e arterjes, që është pjesa e strukturës kockore. Pra, nga arteria nuk lejon kalcifikimin e vazave arteriale apo të lumenit të brendshëm të tyre dhe vendos në kockë në indin kockor. Dhe aty pastaj merr pjesë në depozitimin e dur të kalciumit, ku madje siguron dhe energji për pjesën e qelizave muskulare ose të muskulaturës skeletike. Këtu tani vim të mëlqia, pra nëpërmjet hidroksilazave enteroepatike, 25 hidroksilazave enteroepatike, pjesa e molekulës e dehidroksikolesterolit konvertohet ose kthehet si një dihidroksikolekalciferol, që kjo është prehormoni D. Më pas, kryesisht pas hidroksikole kalciferolit dhe në përmjet rrugëve përsëri të mëlqis, a i konvertohet kryesisht si një ose në përmjet rrugës së veshkave, në përmjet hidrolazës renale të parë apo hidrolazës 24 renale që është përsëri përpunimi në veshka, më pas a i futet në qeliz me anë të receptorve proteinik të vitaminës D. Sepse a i të sa mirë nësishëm tjetë përpunimi vitaminës D, aq edhe më i rëndësishëm është edhe proteina receptor e vitaminës D. Sepse krahas përpunimit duhet edhe futja brenda në qeliz, ku ky quhet një hormon steroidik, sepse është nga kolesteroli, nga sterani, nga asterani, nga ciklopentafenatreni. Këto janë molekula shumë të rëndësishme që mirëmbajnë funksionet më jetike, sepse quhet eliksiri i jetës hormoni D. Dhe rrezet e diellit ose rrezet ultraviolet e përpunojnë e marrin ose stimulojnë, ndërsa për ta përpunuar dhe për ta konvertuar apo për ta kthyer në formë aktive e bën mëlqia dhe e bëjnë rrugët ose tubulat proksimal të veshkave, sepse dhe aty balanca kimio ose balanca e ne i themi e funksionit apo të lëngut qelizor, balanca e osmolaritetit, e kimiosmozës, balanca e lëngut ekstracelular ose jashtë qelizës, që kryesisht
janë është natriumi është shumë i rëndësishëm dhe sodium natriumi ose niveli kripës apo balanca e vëllimit të lëngut ekstracelular është shumë i rëndësishme për sintezën e hormonit D. Pra, sa më pastër të jetë mëlçia, sa më pastër nga toksinat që të jetë mëlçia, dhe në qoftë se ne kemi një fshigës të tëmthit të shëndetshme, që sot fshigza e tëmthit është shumë e shëndetshme, sepse aty përmban acidet biliare, që kanë lecitin, që kanë pigmente biliare, që kanë elektrolitet ndryshme, që kanë natrium, që kanë kalium, që kanë magnezium, dhe a dini se kur trupi ka deficienca ose munges të magneziumit, ka dhe ullje të përtithjes apo të përpunimit të vitaminës D3, që është pjesa e kolekalciferolit. Pra, mëlçia edhe fshikza e tëmthit luajnë rol shumë të mëdhaja së bashku me veshkat në përpunimin dhe në formën aktive të hormonit D. Madje ka shumë studime, ja, këtu ne kemi të bëjmë me një, ne i themi CT-toraksit ose CT-torako-abdominale, që është skanimi organeve të barkut, dhe këtu si që e shikoni ka një hepatostatoz apo një dhjamosje të mërqisë. Dhjamosja e mërqisë e bënd të vështirë përpunimin dhe aktivizimin e hormonit D. Pra, në qoftë se këto organe kanë një ngarkesë, funksionet e ndryshme të tyre enzimatike, madje në qoftë se ne kemi një lodhje të qelizave të miokardit, apo një inflamacion të funksionit të indit hepatik, të indit të miokardit, atër do të bëjt të vështirë që të konvertohet në formë aktive vitamina D3. Kryesisht glutation transferaz, vezitokrom oksidaza, ndodhet në mëlçi, pra këtu janë sistemet transportit ose sistemet e antioksidantëve. Glutation transferaz, vezitokrom oksidaza, ndihmon prodhimin e glutationit. Dhe glutationi pa tjetër, që është mbreti antioksidantëve, që përbohet nga tre peptide të ndryshme, ndihmon mjaft shumë në mirëmbajtjen e qelizës, pra nuk e lejon plakjen e qelizës. Glutationi përbohet nga cistina, nga glutamati, se nga pjesa e pra cistin, glutamat, si nga pjesa e glicinës. Pra këto të cilat ne përmendëm, kryesisht pra hormoni D, na paska shumë funksione të rëndësishme, jo vetëm në kocka, jo në mirëmbajtjen e kockës, por tani do të hymë edhe në pjesën e inflamacioneve skeletike, në spondilostezis, në spondilartroz, në inflamacionet kockore, në artritet të cilat ne kemi dhimbje të artikulacioneve. Si që shikojmë, prandaj është shumë e rëndësishme marrja sipas përdorimi të duhur, sepse marrja e vitaminës D duhet bërë pa tjetër ose duhet parë pjesa e plazmës së gjakut. Pra, me anë të analizës 1,25 hidroksi vitaminës, shikohet edhe niveli i vitaminës D. Dhe niveli i vitaminës D, nga 1 deri në pjesën e 40 nanogram për mililitër për gjak, konstatohet deficitar. Pra, është i ulur. Dhe në këtë mënyrë, ne duhet që të rrisim sintezën e ti. Vetë, hormoni D merret ose preferohet apo këshillohet pa tjetër dhe nën këshillimin e personelit të dur mjekësor, këshillohet me hormonin K2, sepse K2-shi nuk lejon kalcifikimin e vazës ose të lumenit arterial, duke i marrë skorjet e kalciumit dhe duke i adërguar pjesës së kockës apo pjesës së indit kockor. Vinë tani tjetër, a dini se vitamina D lufton dhe anemin? Po. Hormoni D lufton dhe anemin duke rritur përstithjen e hekurit, duke shtuar dhe depozitimin e hekurit. Madje, a i shton edhe hemoglobinën, që hemoglobina është proteina globulare e cila ndodhet brënda strukturës e eritrociteve, ku depoziton ose ku bën shpërndarjen e oksigenit drejt indeve përkatëse, ndihmon mjaft shumë edhe qarkullimin e gjakut. Madje sipas studimeve të ndryshme, të cilat janë bërë, është konkluduar ose është konstatuar se nivelet e ulura të vitaminës D3 në më pak se 30 nanogram për mililitër për gjak, konstatohet se këta persona mund të kenë një mundësi për të jetuar më pak. Pra, vitamina D merr pjesë edhe në funksionet më jetike ose në jetëgjatësinë tonë. Do thonë ju, pa tjetër që këto nuk janë mite, por janë shkencë, ose janë studime cilat janë bërë me një grup caktuar njerëzish, ku ne për këtë do të ndjekim dhe një insert të vogël dhe do të rikthehemi përsëri në emision. Vitamina D nxit thithjen e kalciumit në zorr. Ajo është elementi bazë që rregullon metabolizmin e mineraleve në kockë. Falësaj dhe kalciumi të rritur mbrohen nga osteoporoza dhe osteomalacia, dy sëmundje që dobësojnë kockën dhe rrisin riskun për fraktura. Vitamina D parandalon rakitizmin dhe karesin dentar të fëmijët, por efektet e saj nuk janë vetëm në kocka.
Vitet e fundit po bën studime të cilat kanë hedhur dritë mbi të tjera efekte shumë të rëndësishme të kësaj vitamine në trupin ton. Diskutohet roli i saj mbrojtës kundër disa lloje kanceri, si për shembull i zorrës së trashë, i gjirit dhe i prostatës. Gjithashtu vitamina D është në studim kërkimor edhe si faktor mbrojtës kundër diabetit tipi 1 dhe 2, sklerozës multiple, depresionit, sëmundjeve kardiovaskulare, sëmundjeve alergjike dhe infeksioneve. A ka ndonjë të dhënë zyrtare për numrin e personave të prekur nga ulja e vitaminës D? Mungesa e vitaminës D është më e shpeshta krahasuar me mungesat e vitaminave të tjera në trup. Në vendet europiane vlerësohet rreth 40% e popullatës adulte të kenë pamjaftueshmëri të vitaminës D. Në Shqipëri nuk kemi akoma të dhëna zyrtare për këtë gjë. Pra mish, ndoqim edhe insertin e videos dhe tani rikthehemi te studimi i cili është bërë. Dhe thuhet se nivelet më të ulura ose nivelet më pak se 30 nanogram për mililitër për mililitër në gjak ndikojnë edhe në uljen e jetgjatësisë së personave apo të individëve përkatës. Pra këtu kemi dhe studimi shkencor i cili patjetër që konkludon në rëndësinë jetike të hormonit D, kur deri më dje thuhej si që a përmënda dhe pak më parë, që luan rol vetëm në shëndetin e kockës. Ndërsa studimet sot shkencore thonë ose po arri në përfundimin se hormoni D ose prehormoni D eliminon dhe simptomat e sklerozës multiple, bën të mundur dhe stabilizimin e sklerozës multiple, bën të mundur dhe stabilizimin e Parkinsonit, ku këta persona kanë dhe deficiencë të vitaminës apo të prehormonit D, pra ndihmon në stabilizimin e simptomave të sëmundjeve neodegenerative. Kuptojmë që ky fener ose ky eliksir i qelizës është shumë i rëndësishëm sepse na ndihmon që të japi energjinë e re, që të fosfolirojë proteinat e reja dhe nga ky fosfolirim proteinik të nxjerrë energjinë e re, ndihmon edhe në ciklin e riciklimit të lizozomeve, të peroksizomeve, ku përsëri unë e përmenda. Dhe pak më parë, ndihmon në glutation transferaz vezitokrom oksidazën. Pra glutation transferaza vezitokrom oksidaza vendos në punë shumë antioksidant, ku vendos atë glutationin apo e fut brenda në qelizë, kryesisht te qelizat apo te kruazat e bardha të gjakut, dhe i bën njerëzit që të përballojnë më mirë infeksionet apo inflamacionet autoimune në trupin e tyre. Pra vitamina D na bën ka, mund ta themi ne, magji në trupin ton. Ku pak më parë ne po flisnim pak për pjesën e studimit shkencor i cili lidhej me uljen e jetgjatësisë ndërkohë që te personat që kishin 30 nanogram për mililitër për gjak. Pra ndihmon edhe në oksigjenimin e vazave të zemrës pre hormonit D. Dhe pa tjetër që në 7 mënyra ti përmëndëm dhe përmëndëm madje dhe përdorimin ose shoqërimin e saj me vitaminën K2. Tani vim edhe te pjesa që nuk lejon kalcifikimin e endve të gjakut. Këto janë skorjet e kalcimit dhe ajo nuk lejon që brënda enës të gjakut të kryojnë skorjet të kalcimit duke marë kalcimin apo duke i marë këto jone nga vaza arteriale dhe duke i dërguar në indin kockor. Vim tani dhe te pjesa imazhit të fundit ku përsëri ndihmon sistemin e qarkullimit të gjakut, ku bëhet një larmishmërime esenciale dhe më shëndet me qarkullimit të gjakut. Vërtet, ky fener i qelizës na qëndërka si një shkop magjik, duke drejtuar funksione shumë jetike, por duhet marrë dhe sipas hapave të duhur, në qoftë se ne konsumojmë produkte të skuqura, ushqime të cilat parandalojnë apo lodhin indin e mërqisë, lodhin fshikzën e tëmthit, lodhin përpunimin që bëhet në veshka, ne bëjmë një jetë sedentare, në qoftë se konsumojmë alkol, pije alkolike, sheqer të rafinuar, produkte të skuqura, produkte me monosodium glutamat, atëherë përdorimi, përpunimi, aktivizimi i hormonit D do të ndalohet dhe do të bllokohet. Dhe miokardi, ose funksioni jon, që ne i themi sistolik, apo funksioni një sistoles ventrikulare, pra tkurjet dhe relaksimi muskulit të zemrës, do të bjeri. Dhe qarkullimi jon, i vogël dhe i madh i gjakut, atëherë do të reduktohet. Dhe ne do të kemi luhatit të tensionit, aritmi, do të kemi çrregullime të tonusit kardiak, deri diku do të kemi dhe ngarkes apo një zmadhim të indit të mërqis, sepse deficienca e hormonit D sjell edhe zmadhimin e mërqis. Pra, 7 mënyrat më të rëndësishme të përthithjes së vitaminës D. Ne i folëm dhe tashmë erdhëm në fundin e emisionit. Pra, shumë e rëndësishme ecja në natyrë, o shumë e rëndësishme gjumi i shëndetshëm, ku a dini se si ka thënë Buda, më shumë se sa mjekësia, njeriu ka nevojë për një gjumë të shëndetshëm edhe për një ushqim të shëndetshëm. Sepse sot ne e kemi harruar natyrën
dhe jemi drejtuar vetëm produkteve komerciale, por, jo mish, le t'i kushtojmë vëmendjen e duhur funksioneve mjetike që krijuesi ose natyra na ka falur. Pra, gjumi shëndetshëm dhe ushqimi shëndetshëm. Le të përtypim ushqimin si duhet, le të konsumojmë pak dhe sakt. Nga unë Luciano Bardhi dhe nga televizioni në TV-s, u themi natë e mirë dhe miru takofshim në episodet e tjera të emisionit Box Shëndeti.